Ore, kush është kjo Arieta? Të ngrohë ujin, thek bukën, bën kafen, shtrydh frutat. Mos është gjë femra perfekte kjo? E para një herë nuk e ka Arieta, e ka Ariete. Dhe dyta është një kompani produktesh shtëpiake tek Aladin. Dhe si shtetika pikërisht bërse orizi, thekse buke, ibrik, ekspres, blender, shtrydhse frutat, blender më të vogël dhe dy ibrik të tjerë elektrik. Po tjetër, çfarë ka Ariete? Bërës hotdogu, tostir, hamburgeri, bërës muffin dhe cupcake, gjithashtu bërës sandwich and cookies. Kemi bërës krepash, tostir waffle, një tjetër në ngjyrë blu, por edhe bërës akullorësh. Kemi bërës flokë sheqeri, në ngjyrën dhe të fuqe, pasaj bërës kokoshkash në dy versione. Po kjo Arieta që e ka frikës më farë, për zotë. A do da njohësh dhe më shumë Arietën, sa jo ka dhe ca gjërat të mirat të tjera. Po. Atyre, futu dhe zbulo më shumë të kwe bionë.